pas 23 seancave gjykimi ndaj 9 imamëve të vetë shpallur nën akuzë për terrorizëm, janë zbardhur dënimet e kërkuara për ta. Prokuroria e krimeve të rënda jep fund pretencës për 9 imamët e vetë shpallur të akuzuar për veprime terroriste, nxitje të urrëties fetare dhe rekrutim të luftëtarëve drejt Sirisë. Në total ka kërkuar 152 vite burg, ndërsa për avokatin e imamëve akuza nuk arriti të sjellë asnjë provë dhe fakt. Prashi tentativë organit akuzës për të legjitimuar veprimet e veta pa provuara. Pra në rasti konkret, 2 vjet në burg, në paraburgim, duke u gjykuar 2 vjet në gjyq, çon në një acarin pandejore. Islami shkoi më tej duke deklaruar se 9 imamët nuk janë terrorist apo ekstremist, por thjesht kanë një ideologji të tyre. Kanë një ideologji të caktuar, dhe kjo ideologji të caktuar, pavarësisht faktit nëse është apo nuk është në linjën e fesë tradicionale muslimane që lejohet të praktikohet në Shqipëri, ajo nuk sjell asnjë lloj dëmi. Në seancën e 43 ndaj imamëve nuk ka munguar prezenca ambasadës amerikane me përfaqësuesin e saj, që e monitoroi seancën ku u kërkuan burgime ndaj 9 të dyshuarve. Sipas prokurorisë, krerët e celulës terroriste rekrutuese të luftëtarëve në Shqipëri kanë rezultuar Genc Balla, Gert Pashaj e Bujar Hysa, për të cilën është kërkuar dhe dënimi maksimal me 60 vite burg në total. Janë këto dënimet e ndara sipas viteve për 9 imamët: Genc Balla 20 vjet burgim, Gert Pashaj 20 vjet burgim, Bujar Hysa 20 vjet, Erjon Reçi, Verdi Morava, Astrid Tola, Edmond Balla dhe Fadil Muslimani me nga 15 vjet burg secili, dhe Zeqir Ymeri me 17 vite burg, ku ndaj Ymerit prokuroria ka shtuar dhe akuzën e prodhimit e armbajtjes pa leje. Ndaj këtyre të pandehurve, prej 25 shkurtit 2015 u hap zyrtarisht procesi gjyqësor për akuzat e rekrutimit të personave për kryerjen e veprave terroriste ose të financimit të terrorizmit, nxitja thirrja publike dhe propaganda për kryerjen e veprave penale me qëllime terroriste. Ndër provat e paraqitura nga prokuroria në këtë gjykim u paraqiten përgjime, pamje filmike, lëvizje të personave në sistemin Teams, mandate pagesash, si dhe survejime në teren pranë xhamisë së Unazës së Re, që sipas akuzës është përdorur si pikë takimi me personat e rekrutuar. Pranë krimeve të rënda për 3 seanca është zhvilluar dhe procesi gjyqësor ndaj Almir Dacit, ish imam i xhamisë së Leshnicës në Pogradec, por me vrasjen e tij në luftën e Sirisë, ky gjykim pritet të pushohet.